Ky emision mundësohet nga Cost Trade Petrol Company, Riza Hair Salon, shtëpia mobiljeve kushtrimi. Mirëmbrëma premi e meritonit edhe këtë djele në emisionin Johnny Black, e sonte kom knatësin bashkë me një super reper, Busta Rhymes, ha? Me Kastën. Mazi se bashkë. Edhe mbrapa nesh është DJ Joni Dashtun Mensuri, nën komandën e Gjekut, sonte për qefin ton. Mirë se erdhe, vllaçka. Mirë se u gjeta. Është knatësi, po para se me fillu në ti intervistën, po më do këtë që keni përgatit diçka si fillim. Apelen këtë farë mabit. Qa po thu? Le këtë farë mabit. A keni përgatit diçka? Hajde. E jo, Castro, që shtëm e mytë ma këtë bit. Po, po. Ja. It's your boy Castro. Kartë në meritoni me piqaj. Ja, ke marrë të shoku meriton. Karantina s'po na dën. Sot e kem pa provizion. Mikrofoni po qalon. A e mërë normal, qysh me kon normal. Bitit ti ka mjet hatri, vet ma bën halal. Dhe reambulon cëm ne të mnisim për spital. Shef, ka ardhë një epidemi erin Johnny Black. Mos e vna masken, mos o tut se s'ta n'gjez. Jo mbret me trevija si fabrika Mercedes. Ja, s'kom stres që ato nuk po jam frishi. Thot me boni teksta më ku o bakshi. Ja, nuk po full më as hashishi. E kum leon pak kona shtash mera klika mishi. Ku meriton që kam bone? Qysh me shku të shpia vlo, ora policore. Po lesh nash hajt se ja vqoj najpore. E posh një doj teme në mnali me një qajtore. Alo Albi, po shëndetje. Qysh mujna me aliru rrugën për me shku dengelan. Pret se hashimi ka thonë një zbë. Castro? Meriton, mirë se gjeta, meriton. Mirë se gjeta, dhonë, falënderit për këtë tekst. Ti e ke të boqë atë dishka në zonë, na me këta dosta të e bënë shpejt. Kjo është e mirë për shkak se ke ardhë me një dishka të lezeshme, po duhet mi u tregu krejtve që janë të nga përcjellë në këto momentën, që kjo është veç njona prej që e ke bo tash. Tash, tash, parza, jo, i kam qëto një dhe dëshmitar, a? A? I kam qëto dhe dëshmitar. A ka bo, a se ka bo? Po më do këtë krinë telefon këkat. Hajde dhe njerë. E kanë bo, a se kanë bo? Që bo, pas një ongër buk. Castro, para pak orësh, sa e di sak 2 orë, e ke publiku kongën ma 3 që quet Ti Amo, a? Ti Amo, po. Sa ke punu në këtë projekt edhe pse në këtë premte? Po, premte në zakonisht që shtu, kongët. E ku marrë një farë si shprehije me thonë gjithë premte në piqes. Nuk ka kështë në e parë arsye që me thonë pëse, po e kom qitë premten, se e qëtë gjithë premten. E ki si rutinore gjithmonë të premteve? Po, zakonisht premten i qësë kongët. Në kongë këm punu, ta shte jo dhe shumë, e këm bo si shpejt, po e pa da bo një post në Instagram, edhe me thonë drejtën e bona, kështë të nej që atë e bona, mos se dita që pjo pëlqenë që ka shumë. Po normal këm pas plane tjera, i këm krydo plane tjera, ta një pa ta premtu audiencës tem që këm e qitë këtë kongë, edhe kjo buvish për qefin e tynve. Ke qenë aktive dhe në karantina, jena vetë izolim edhe tash, po përshka këtë punës besoj që jena të e majtë edhe distancën e duar. Ane na bashin ato ju përmbajt ligjit, visi dolmi për qëtuit pak. Jos, si na me lesë. Jo, se i keni fotografit. Besoj që ju kuptojnë, ja ulqoj një letër unë. Së është problem. Castro, ke qenë aktiv edhe në rjetët sociale, ke bo edhe performancat të ndryshme para se me qitë këtë kong. Po. Ta shte i performanca po menon në Instagram? Po, në Instagram. Po, po në Instagram të nko njëri se të punu kongu në tjetër punë s'kam për momenti vetë studio rri. Sot ka ndihmu karantina? A ki studion tane, apo funksionon me dikon tjetër? Jo, studion teme e kam, edhe interesant që ka pytje, se muhe nuk o të marrë dhe interesant njëri karantina, kur gjojtë se unë e karantin pe kam të nkonë, unë e vetë në studion të nkonë, nuk o se bëjnë e farjetët tjetër që dalë, ose sane, me shok të me poj, kena venet e njejta, po edhe në studion të shpikëm të nkonë, edhe shëtënia, po pritojnë edhe ata me dalë, se penin vetën mirë që aty, pjo bëjnë më abetë. Mos në thuj që na ke bo edhe na i mixtape. Aj, aj, aj. A?
Shumë. Kastro në mixtape. Shumë. Edhe tash unë kam pas plane për albume ose mixtape. Okej. Okay. Amo tash që të kon karantinë kur jam kon, tash të kam marr shumë serioz. Bile jam diskutime me shoqënie, me këta njerëz që punoj. Me kompletu çdo ditë anjë sa kam shumë këngë njëri. Sa këngë i ki për apo çu? Shumë. Sa? Tash të s'po du me egzageru shumë. Po nashta një 3-14 veç kry me i kam. Po ti mixtape-in e pas. Po mixtape-in e kam. E vërtet se simnalën. Me bën ai leg më lali. Nai dollar. Po do bëjmë se si jo. Castro, kur po thui kam 30 këngë. Ti sa e dionë nuk ka shumë kohë që ke fillu seriozisht me publikimin e këngëve tua. Sa pi i ki, sa kohë e ki saksisht? Një vjetë e disa muaj, nashta një vjetë e gjysë me thonë, me klipe që ja kom njësë me marrë shumë serioz. Mm-hmm. Kanë kalu një vjetë e gjysë. Edhe, ai DJ-a jam një ditë e kishë bu një story në Instagram për një vjetë këngë që ka janë. Me klikime, me sanët. Sa i ki për afërsisht? Sa këngë që i kishe ditë për... Po, për me dhejtë janë njëri, që i kom... që i kom qitë në publik, jam për me dhejtë. Mm-hmm. Për me dhejtë klipe janë. Tani, ku kështu të kalzu, ma kishë bu një story që... kështu në shaka bo Castro për një vjetë. Edhe jem nalë, mu ka këthi një arkete mas kua. Shumica muzika, shumica muzika, mi kan ka përcy milionat. Do kanë shku ma shumë, po bi një milion këtë janë. Castro back to back, një milion njëtë në... Muski që atë nëjë plëmë se honë nuk kam fishek. Castro, tregove që i ki ma shumë se dhe të kongë. Para se me i publiku kongë, ti ki fillu mas pari për ata që nuk e din, sa të boj men me një super shpejtësi të mënyrës të repovatnit që e ke bo në një video. Sa e di? Po. Qysh ka qena jo? Ti ma tregove paka shumë historin, po... E kom tregu edhe më herët, ndo intervista tjera. Muzikën e kom pas pasion shumë i ri, edhe unë ju marrë, është një pjesë e njerëzve që e dinën e sa mati kom bo muzikë. Po tani, mas një kohë e pat milion, edhe ja kom njës me jetën, me vazhdu si gjithë njerë tjetër. Qysh ka qenë rjeve ati freestyle-it? Po, e pata bone, e pata shku me marrë një... A ke pas dëshirë maherët ti me publiku? Jo, jo. Apo karë së më të anë nëshëse? Qa to kështë të thonë, mas e këm lëni ko muzikën, s'këm dosh mu mirë me to, po aj pasioni njeri ka njerë kur s'kesha shumë e bon shpe, na instrumental me ngu e i bëjsh agatit dësene. Qa moshe e ke pas? Po ta, ma i rikur këm kënu. Se u plakë, u plakë. U plakë, po në me 14 vjetë këm pas klipe. Tani qatë kohë e pa ta Leon, shkollën e mes me që si marë. Sa kohë prej 14 vjetë deri në 20? Ma pak. Ma pak. Po nuk pedi njëri sakta. Nejse, okej. Okay. Po, edhe shkova me marën e një djaltalës që tash ma kam edhe menager, Liridoni, shkova me marën në aeroport, tha njëri tha të... Ti gjithë kërë po vatë, se në mos ke bo në i sen, thash, kam be dishka. Hajt pak nëna që të keme një shok të vetin. Edhe ja bona që të një farë qaj freestyle që jo koni pare. E mon men? Po, e moj men. Hajt? Halja kam pun me debila që përdoj me bostila me kalzute, unë e hip hop. Nuk e di e se edhe një që të huna, unë ka horë kështu që nuk përdo me bo ma prak. Ma fuck ju edhe një që nuk keni mujt, kërë mos menën e që keni me mujt jo na i her. Se këmër po vatë flajt, këmër po vatë në tonight, këmër po vatë në përrugën në për kerë. Tane, ai tha, hajt, edhe një herë, tha, bënë që të sen, tha, po du me ingjizu, mi av kalzu, do s'taft me. Tane prap, hajde. Hajde, e bona edhe një herë, najte ajo video një mujt dëna për telefona, që shtu në telefon tina, në telefon dë lavitem, kur ma këshin bon një plan pas shpinës time. Qar plani? Ma, e kanë marrë videon, po, tani, e kanë shpëndov, loj, jo, djali halës, sene. E pa të në qitë nga për Facebook, a në Instagram... A s'ke pas dëshirë ti me jo, bo publike? Jo, njëre, pas... Se di së... Dëshysht po, gjithë kë flow, po, gjithë këtë talen... Po, ama nuk e di, tani se së më ka rafër të dhe me për men, kure në qatë ku... Kure ka po i pari, i ka po i pari burimi, burim ademi, ati i pa të pëllqy shumë sa arroj kur... Ti pëm fani... Po, burimi, aja pa të... Zbesoj ke bele që jam mëne. A i më të dhe gëdha, shku po. Mos i me qitë. A i e bërë normal, bre, ej. A i e të përdur qitë, a qa, bre. Janë esën,
Hallakame. Kush e ka bë publikimin? Përveç që the ka bë vllai, familja jote pa dashjen tënde, pa dëshirën tënde. Po, vetë këta janë kon. Tani e ka marr edhe burimi e ka vazhdu. E ka vazhdu burimi tani më njëri. Sa vjet i ka kjo punë? Virus i ka bë 2 vjet. Koronavirus. 2 vjet, a? 2 vjet na shta video, po i ka. Po tani mas e kam bë video na pet një 4-5 muaj në sim comfort. Për, nuk jem koni nëzajt për me vazhdu, po ta ne diskutim që të me Liridonin. Ja, ja, pianismi, përbojnë a studion, tonë kënë talent, mësë me pa njerë dhe... E në fillim, valla me t'kallëtu drejtën, nuk e kom pas vullnetin që e kom tasht. Po, tash ki vullnë? Po, normal njeri, kur janë njësë njerës me të shkrua. A ki kriju studion tane për shemull? Po, e kom studion teme, po në i vetë. Po, ka njerë në mendimin e do producent aftieri, ka njerë i qoj kong demot i njësi vetë, me instrumental me kejtë. Qush i njësë vetë? I bëng gach me... Po, e njësi edhe instrumentalin për shembol, e njësi kongën. E merë kongën e bën me instrumental, po. Me, tani, me qat... tekst, me krejt, okay. Tani ja dërgon dikujt, a i me umarë... Qashtu, do raste ja dërgoj, do raste i kry vetë, qështu ta është mirë se edhe producentat shumë jenë lajmru se përdojnë me punu me mu shumë producenta, edhe ta është përgëzohë nëse edhe ma kanë letu punën pak, besoj ta është tutje. A kina i kon urime për shëndetje mi e për shëndesim halën. E për shëndes halën. Kur ka dollë kë pas që e tregove historin, para pak sekundat, a ka pas emra të showbizit ton që t'ka përkra, kur e ka pas qatë postim edhe që i ka pëlqy edhe që t'ka shkrujt, ja, ose noj menager për me t'ofru ofër vetës me punu me ty? Video në kështu me shpërndoj, me supportu e më shkru jo, pja saj video jo përveç burimit. Okay. Mëj me hinë ashtë ta në gjëna, në i koha mëj, së pëm kujtojt, nuk më dogët që kërkosh jo, pi e kom fjallin për këngëtarve. Po, se une e kum pa që ke pas për krahje. Ke pas për krahje, po nuk pedi në cilin tashti, për ju pas për krahje. Tashti, mas do mujve unë janisa me klipe, e mora ma serios. E tani klipin e parë kër e kom bo, po. E, klipin e parë kur e kom postu. Cili u kon klipi parë? Aliena u kon. Aliena? Po, së di atë karoti okay. Me posën fillim ajo kon. E gjia i ma halës. Ma vonë a gjia i ma halës. Gjigi. Edhe... Gjigi Gilanji. Edhe? Kumet atë ashtë. E, po. Kongën e parë. Po, kongën e parë kur e kom postu. Atëherë së mëj mi arru, kom pas përkraje shumë të madhe. Ma kanë postu kongën shumica e këngëtarëve me emën. Kush kanë qenë disa emra për shembull që ti je mirë njohës? Po, jam mirë njohës për se cilët normal, po me sa mojnë men e, ka fillu për muzikit, Getenjos, ata alëm shumë ama të e njohë, okay. Edhe më patën, në fillim më patën prit mirë, patën thonë shumë mirë se e këthy. A të presin ala mirë, po, a kishë shni? Po, mirë. Në regull? Tjetër e me? Pak të në në mënoj që i ka mirë, po mirë, të në konë këna raportet mira. E, tani pa të vazhdu e, Majke, Kapital Ti, Dytoni. Biga për krejt, a? Biga për krejt, Agon Amiga, se së përdu me arruna i kanë. Kush do qoftë që po, shumica ke arru? Po, shumica e në konë edhe për atë të fillim javdi shumë për ndirë. Perfekt. Ti tregove që për krajen parën e ke pas prej familjarëve tu? Gjithë, edhe pi prendve të me bele njëre. Une, na ishme në diskutime, am janë isa ju, po, kur edhe baba emë më tha, se ma nështë Allah e ka po që e kum pas pasion pi pëminis, që aty e jam, une, për që aty jam, edhe ajmë pat bu presion, e tani mos ja prisha. Se ki hezitu, pra, para se me të boni hap për para djali halës, pse ki hezitu? Po, nështë ta njëri pak... As ke pas vetë besim, po, a qka? Po, që kjo, se une, unë shumë kom bo muzikë, i ri, unë shumë i ri kom bo instrumentala, po jo, po unë që i kam shok në brapa, i kam shok në brapa, meritan, nuk është se pe thëmë one, po, nuk është se pe thëmë one, kjo është me fakte, unë për shemë në klasë dytë, parën ju, pi klasës dytë, kër e kena pas atë orën muzikë që kena pas. Kër e ke pas mësuse? E kom pas Isuf Ismailin mësusin. Mësus, a? Po, kur kesh mi orë... Se unë e kom pasë mësuse, që ata në vetë kënë e kom pasë mësuse. Në karë e ne e mësus, ja.
gjaka. Oj mësuse. Edhe del shaknojsha njëri. Përshëndesim krejt. Gjithë. Del shaknojsha kur kesh mjohë muzikës, na s'kena marrë me pentagrama sa në t'kallë dhe drejt. Na kena repovat në klasë. Unë e këm dalë këm repovat. Njerë tash në klasë pari, në klasë dytë i bje më konë 7 vjetë. Adë, këmë piqa tërët, këmë mujtë me shkru vetë. Tash të jo tekste, wow, po, këmë shkru, rimat i këmë lidhë. Okej. Edhe që shto ka vazhdu, ke farë ma abeti, së nalë karë ma. Edhe tani mo më bo bajat mas një kohë, apo këpëtan. Shumë i rritu e hongër me këtë punë. Edhe s'ma mërë ke menja, edhe që është edhe letë me deportu. Me thonë kështu shumë sinqeresht me t'kallëzu drejtë. A jenë di nëjheri dëshprum edhe me i thonë vetës, edhe pse tash filova. Ja. Edhe pse tash po pëlqehem prej shumicës ose atësaj që ti ke menu, a jeni me i thonë vetës, po du me u dorzu? Ja. Unë e kom pas problem dhe se e kom nisë. Se kër e kom nisë, në. A ke pas në këto faza për shemull dëshprime? Pa normal njërë. Cira është konga që ti për shemull ke menu që ka me ecë ma mirë se sa që e ke pritë? Për shemull në fillim më patën hecë do kongë mirë, tani unë do isha pak edhe me pas muzika ma verure, ma kështo. Tani pa ndodhë një dy muzika, sinqeresht, s'kan hecë mirë, për shemull me klikime, o konë, sa i majnë, typo mandarina, o konë njona, o konë shumë verore, shumë kongë e mirë, o konë, që halo ju pëlqenë shumë njerëzve që jëmë kanë bu presjen me qitë, konë edhe një peng-peng. Me gjithë sa apet po këthejnë atë masë, kur jëmë nëllë kom menu, nuk jënë kongë që kanë metë mbra, pase une e kom fitu një audiencë shumë tre. Mm-hmm. Ka njerëz që halo, më qojnë video me ato kongë. Edhe është interesant për shembull me këshirë, kjo mandarina në Europë ka hecë shumë mirë në me Spotify-a, Deezer, iTunes, eksisene. A pe përdorë Spotify po, në stop, a? Po, apo po. Ka fitime? Ka njerë, mirë. Mirë. Mirë është, a? Mirë është. Perfekt. Menager personale ki? Liridon Recepin. Liridone. Po. Djalin e Hallës. Po. A i merët me diçka tjetër, sa më tregove, merët po, me ka, biznes po, tjetër. Po, i ka bizneset. Okej. Okay. A ke pas oferta prej menagjerav që janë në industrin ton? Në fillim po, njëri këm pas. Qfar loj oferta, më falj? Po, problemi o konë, kërëm kanë normal, parën herëm kanë thirë me bisedu, me këshyrë, që është tek me abo, a monës s'kom hinë ato farë tema që është tek, qfar oferta, se unë i këm kalëzu që s'kam interes, nuk u konë, gjithë e kom cek, se ka pos do venë se ju ka metë edhe hatë. Cilat kanë qenë kushte tua për shabull për me pas dikush pjesë të menagjimit? Nuk e kom... Qka kishe dash ti si Castro po, për shabull me t'i ofru edhe me vazhdu? E që të mëj me t'kallzu, se nështalës atëhera s'kena diskutu shumë. One, ti e dinkove të fundi që shkan shku punt me menagjime, me kompani, që bajke kanë dhonë një farë, s'pëti që me dhonë një pasqyri jo të mirë, të reperat. Jo, realisht kompanit Castro edhe i kanë, jo, edhe i kanë ndihmu shumë emra. Shumë. Pa marë parasysh nëse te ose une nuk e pranojna këtë fakt, por ka shumë kompani që kanë qitë në pah artista, të cilet me vetë dëshire kanë pranun një kontrat të tilë. Super. E, nashta pro problemi... Si, nashta... Ti nësë si Castro, po. Nuk e pranon një kontrat të tilë, me kaq përqindje, edhe vazhdon rrugtimin vetë, atëherë je dakord, po ti nëse e pranon kontratën që kam e nënshkru për shemull 3 vite, po. Edhe pranon që meritoni kam i ti marë ty për shemull po thëmë 2%, ti e ki pranu kontratën. Bravo, po nashta, a përshë se njerës është mirë edhe mi qitë sanët në tavolin që shënë. Me një onë, shumë mirë e ki se fundja kërkush nuk i ka shti me zërë as me nënshkru as kur gja. Mm-hmm. Ta shtja petë për thëmë, shumë i se më korrigjove, në ashtë hagon problemi dhe të artistat se në fillim kanë menu shumë thjeshtë. Veç, wow, hina me një kompani, ta shikëm shansat. Problemi jam, une që shkisha dësht, i shkon, une i kisha thonë, une e kom studion teme, e boj muzikën që shdu une. Une i boj sanët e mija që shdu une. Ti kemë u marrë me pjesën e marketingit, klipëv, ose që shishkon marveshja. Mm-hmm. Po ta shte njeri, unë nuk e di funit, aja është e vërtet, aso është e vërtet që menagjmentet pak edhe ju kanë ndërhyjnë njët artista. Ta shte nuk e di aja është e vërtet.
amo kjo është bagje serioze. Tashti, une kur e kom ni këtë farë teme që jo që ka qarkullon, me mu së muj njeri ashtu. Ato, nuk është problem ashtu me mu, e se nështë ta është pun karakteri, une nuk muj me lonë me më kontrolu, dikosh me më qitë për vetës. Që kjo konë arsyja, pëse s'këm dasht, po pak e që kuptime, për shemull, unë në s'këm dasht, kërkojna mi mbet hatri me thonë, wow, Castro, kom e di që ka pi dogo të vetë, ja dhe, s'po vjen, jo, o konë pun karakteri, unë e du vetë me punu, edhe mos me të rajtë për dhe kom pas shpinën shumë të fort, financiarisht e gjithë shka, unë nuk e kom pas atë problema, po kuptan. Ta shte, kom duket se ka pas raste ku ju kanë ngel hatri, tani, masanej. Qa, ke taku menagjera? Po, kom taku njëri. Kone ke taku për shemë? Po, kom taku njëri. Qfar emri ke taku? Po, kom taku. El qëtë kom taku, e vërtet, është që kom taku. Po, kone ke taku? Kom taku. Hajde, kone ke taku? Kom taku, be. Kom taku. Hajde, ke taku. Ti si Castro. Kong të tua, sa e kom vrejt, nuk kanë as një des. Ja. Pse? E kom formulu një pjallë shumë të mirë. One nuk e një vetën se jam qaq posht, sa që me ju... Qar aspekti posht? Se jam qaq i dopt, sa me bo një muzik hit, të e sho dikon. Edhe, one jam njeri shumë ai fort, apo këptan. Edhe shumë, ade, s'kom dosh kur me me që jamën atë kujtot, Castro, qështu të isho ato e këto, qështu pa dhe e zesene. One nuk e du ato. Castro ka më mojt men së është reper i fort. Jo se e ka sho dikon. Castro ka më mojt men se kam rri pa e sho kërkan. Kam rri vet, me forcat veta. Castro kam rri të punu. Po? Qëto janë? Shumë është e thjesht një. A e kupton dikush, a se kupton, unë nuk e di. Unë nuk duas dikujna me me të hatri, se nëse këthejmi si biznes, o shumë sen i fort me disira dikon. Unë s'kam kur gjo këndra saj. Qëfar aspekti si biznes po menar? Po për me dhejz. Për me dhejz, me hi... Jo gjithmonë disat munden më dhejz, mundesh me pas në konflikt personal. E po, tashti... Për jashtum edhe tashti. Me bo disin, edhe për me ja të regu venin, për shemë. Po, një, tashti, edhe jo, është... Po, une, arsua jem o konë që kjo. Une, se... Ade, dyqyshon e... Se shë vetën, a? Jo, një, shumë jam aj fort, apo këptan. A ke marë nëjherë, nëj kong, të dikujt dis? Që jo, ta ka gjut nëj... Ka, direkt. Ping pong. Unë ka direkt? Po ka direkt, i kom pa do, nuk i di direkt. Tash. Po direkt. Direkt me emre me. Po tash ti me për shembull me fjalë që unë i kom përdor shumë të këngëve. Okej. Okay. Ka shumë raste kom pa për shembull GIA i mall ose sa ne. Shumë më kanë thënë si video, edhe shoqënia kanë erë me tregojnë në mënyrë shumë të keqe. Kështu. Aty në ti nuk jam ke kthy disë. Jo. E nëse ta bën, në thojz, apo thëmë, njërë hipotetike, dis, për shemull, një emër që është maj vjetër në skenë, aja kishe këthy disin? Po, okay, keqa këmë supi jetës është që mësë me thonë, kur, neve, sej, neve, kur okay. Se kësha këthy, ose ja kësha këthy, nuk muj me dit një, tash në varët edhe sa so profesionale bën disin, se të na ka njerë po harrojnë se disin mund të bëgon shumë profesional, unë të më kohën edhe shumë nga të smus. Unë... Jo, jena të folë për shemull deri në pikën ku spreket familja. Po, ja, nuk dhe i këtës besoj që jakëtaj. Nuk ma mërë me, jo. Deri në këtë pikë. Cili kishë me qenë një disë ja kishë kushtu dikuj, për shemull, njërë hipotetike, kushtu freestyle. Dikuj që... Për shemull, në eritoni, që... Po, po njëre tash me... Qa më kishë e thonë mu, për shemull? Se kom menu be meriton kur këtë pjesë, po kisha pas sigurt shumë për me thonë. Edhe une e kisha bonit ideja që i shkon me bonit disë që kom menu, nuk i shkon një ide ti e i dopë të senë. Unë ma shumë i kisha bu një fani disë, a vede, me bu hajgare cute, a vede, diqy shumë. Okay. Shumë pak mi alëshun lërë. Perfekt. Sa e di, nuk i asë një bashkëpunim deri tash, a? Jo, në fillim e pa ta bu një kong... Po flasim prej kësaj jo, periudhës kur kanë fillu njerëzit me të njoft. Jo, në këtë periudhë, jo. Cilat kanë qenë arsye që ti as njerëz ke bu një bashkëpunim ose
A tu është dhënë nëj mundësi për me bë nëj bashkëpunim? Mundësi, halo, nuk më ka dhënë. Amo, problemi është pëse s'ken ardhë këtu se une po du edhe këm dosh për fillimit me kalzu vetën vetën, me kalzu se hey, une, po 10 kong, une, besoj është Castro mjaftushëm sa me treguti vetën tash, për 10 kong. Nëse 10 kong ti e ki tregu edhe vetën shkasin e mënyrës që shkruun, shkare po vatë, mënyrën që ati dënë me shqipë të prekë. Këto une, këto edhe e din, se cili e din që ku ta qojsh Castron, qoj e në old school, është i fort, qoj e në double time, është i fort, që te ndashni, është i fort, që te këto është i fort, une jem një reper që kejtë e din që se cili e dveni për shtatëna. Ta shte, meritan, une kom punu njëri, kom bo audiencë, kom bo bagaj të malë, kom shkuna për koncerte që i kam po kejtë që ka ndodhë, janë dokumentës për diskutoj. Po? Ta shte, kur ka njerë mungon edhe respekti, apo këpton, qao. A ke pas nëjherë mos respekt, nëjt takim spontan me jo, nëjë emër? Jo, po, për shembull, për thëmë edhe publikisht, edhe se kam problem hisht, une e din kejtë njerës që më për cilin. Shumica e artistav që ketë në fillim kongën e parë më kam përkra. Po? Une gjdo dit e ma shumë jëmë rritë. Gjdo hap që e kom bo ma nalt, i kom supportu ketë. Gjdo hap që jëmë rritë. Dhe me thonë, Castro nuk jav kanë harru ato që e kam bo për muë. Okej. Okay. A më tashtë, hej. Pse atë ka harru në e kurqë që t'ka po përkra? Po tashtë nuk e di... Ma heret edhe ty... Tashtë nuk e di a më kanë harru, a... Nështë ta shofin e me një mënyrë tjetër shumë normale, hej, a di shka, kë miro të ez, ka ez nështë ta s'ka nevoj për neve, po nështë ta du kryu një farë loj gjelozije. Qfar mënyrë mundet për shambull? Po... Gjelozis me pas ndaj kon... teje, kur se cili menoj që e ka atë riskun e vetë, bravo, e ka emrin e vetë, bravo, për që ato që, ka atë suksesin e vetë. Për që ato që se cili e ka riskun e vetë, suksesin e vetë, unë e kur nuk tut në mja shpërndo, muzikën se cilët, gjithë se cilët. Ti sonte e ki audiencën tane, vjen dikush tjetër e ka audiencën bravo. Tjetër, jëmone une e kom audiencën tjetër, dikush e ka audiencën që e meriton, dikush e ka bravo. Audiencën e që vis, se meriton. Une vis nisan mira ma shkurt, une stut na me përkra kërkën, se shumë mirë e thokë, nuk e di a dojnë me kuptu, a se kuptojnë, se cilë burë ka risken e vetë, po. Për se cilën ka gjithë shka, për se cilën ka sukses, për se cilin ka pare, për se cilin ka mundësi. Po, tash këm marrë me një nivel, që unë e menoj që këtë që kam bu për mu, ja këm këthy 10 fish, i këm përkra, këm fitu bagi audiencë të madhës, edhe unë me supportu dikan, është bagi pun, e tash njëri, unë jam i hapën me këtë, kam respekt për këtë, e fulla që tim si detaj, po, nuk do me thonë se kam naj diçka me dikan. Ta është e, veç më me thonë, se qëshëm vinë senet, qashtu këm ju këthy. Vinë mirë, ju këthaj mirë. Vinë me mos mirë. Këtë beko është gjithmonë. Ta është e, do me thonë, në e një vetën i barazu me kejtë, edhe këm i gra punës të me ponu, ta është kush ka respekt ka, edhe për meje. Kush s'ka, me të natë mirat, qafsh. Se cilë. Castro tregove që ke qenë në përmbramje, edhe ke pas komente të ndryshme, komente pozitive a negative? Pozitive njerë, shumë. Unë mëj me thonë që 98-99% janë komente pozitive, se apet po këthejna, se njerës e din që është kom ri. E kom po njëherë një mesaj në Instagram, ma pa të bu një unë i kur sa rëj, Castro, a përshe kur bu është frajer, edhe kur se ngucë kërkon, punon, hec, apet njerës ka që njerës që ngucin, provokojnë mënyrë me disa për shemull, do se si një fazë vetë kush janë që më kam bu disa dhe ge, që kjo është kër je real, nuk është njeri veç me dalë me thonë jam real pe bëj një muzikë kështu. Kush po të thirë në telefon? A i përgjizhëm? Lire doni. Hajde, përgjizhëm. Po thua? Live, po live. Sho kamerën. Halo? Përshëndetje, Liridon, jam Shora Mekën. Eja, po do me dalë që kamerën, jena live në emision njëri.
menaxhere apo? Po. Ej, hajde që jena live në emision. Olieri Don. Vëni të fala meritonit. Që jemi Olieri Don? Që shpo kalon në karantin, ku je? Po, Castro e ka Diego. Është ditë e premte që jemi të e gjiru ditën e djele del. Që do me thonë tash që është t'ju transmitu. Veshtam me të përshëndet pak. Ade, Liri, se dhe internetis për banë mirë, të përshëndesim. Nime na mas emisionit. Castro, a i gati me na i Diego ne e nësonde? Oh. Po. Për qëta këmë marë mas shumë ti? Apo, perfekt, pra. Tulli, mëtë ma. Castro. Ja. Pra. Ja, ej. Si për forë, tu ju gjume pushkajrore. Kap në dorë për dorë, nga një metafore. Beshinit që bota njerëzore, u konvertu në botë qtazore. Si që janë të rokën nërmës veti bojën të copë mikashore. Pra në shkallën krejësore, po dilni si bore. Se nuk e përdërni pjesën mendore. Për budal, mujna me ndrysh pëllot për mendore. Tash mujna me thonë jem pjashit se jem prodhime vendore. Jena mësuna mi rëzit, bolet me dhonë gojore. Rrymën e vjedhëm, shpinë me nëzemje qëndrore. Pra shqiptarët i kanë katrore, se për një koç kur të këhore. Ta hajnë edhe qatë kashore, ti jetë këtë patëll veçkore. E sa për respekt, mos prit se kush ta fut. Gjdo i dy ti gotë se mlut, se të shtim dorë ti lodhë trut. Mjerisht, jem lodhë mentalisht se fizikisht s'ko shonë. Se që kish në trut prisht, se s'ki kërka tolerancë. Omi Castro. Castro da bamba. Respekt për Gilonin. Respekt për krejt shok që i kena në për Murgje. Big up, krejt juve që i na t'i randjek. Ejo Castro. Meritam. A kona i sën tjetëra? A ki alo? A te këta njerë që të të fillimit se... Krej. Ja. Chak. Ç. One, two, check me. Halo i vetëmi, do sa t'ka po prek me. Son të po mdoke s'do me t'lonë, do me t'arrestu policia. A di shka puna? Vet t'arrestu. Mytma. Ja. Yeah. Wow. Ja kom qitë funin një popit si kur Super Marios. Bif me mus më një me pos veç që thom adios. Qa më nësh me pati Castro me do amigos. Për ta majoneza unë e jam so-sos. Edhe moj me ju sos. Doni makijash dosti jem ty t'ma vios. Këta repera kur nuk kanë mujt me minatos. Këta mu shty me mu si me forcat e natos. Mos. S'keni material së në mosh në një kiosk. Zdu me bo skandal për ty emre me një los. Rëthmeje nuk ka gangstës për ka veç mafios. Dipin e pas nga brengoz. Loj me musika pun nuk fati i bingoz. Këto që po ta thom moj edhe me ta vëllos. Se ju shokit si klinca si kur syni i gopros. Se pe që një kryte për mshtini me ju hikos. A e dini që më zjarëm nuk bën kur me loz. Hio deputas gringoz. Von keni niju për tema narkos. S'keni ven kërkun s'di ku me ju vendos. Se cili pe boni mamu te keni treqos. I popi i një shumë ati bollet e Castros. Se për eri këm flejt mirë si mesi e tos. Ejo Castro. Castro. E sonte për qefi ton. Rinor një kici arrestën Castro. E pashtu edhe Rama. E t'njejtën kohë edhe Culli. Ejo Castro, a tema halo? Po ma qësha. Qe. Ej, qëto pëdu mja kalzu një story kër kom hyp në aeroplan shem ka ndodh. Ka ndodh ma i shka në aeroplana? Po. O e kom një shoko shumë po bi. Castro, hajde tani na na historin. Hajde, okej. Po t'kallzoj diçka të repovat njëre me interesant. Po. Hajde, bashk pëdu me ti. Ja. Kur kom hyp në aeroplan, zemra shpejt t'um ka rej. Kur kom dosh me bo nevojën, kom menu që s'ka vëtësej. Gjinja bëjshin bisedime, njoni peke, njoni reke. A mu zemra të themra, vetë sa sun veke. Do lidzojshin gazeta, a do ngojshin muzik. A on e ton kohën t'u menu, qysh me ik. Po ku me ik more vlo, kiter mu pat boj. Tha shoferi që le dirin, se final t'i du me ra. Mu do ke vetja zin, a votu e prek na i vrëncin. Një plak shumë e keqi ma bëjke, remas tanin. Unë o hajsham me vetën, kur ata ma lidhën rypin. E bëjsham e një berop t'a njerës.
ku është drypin. Vanessa mdi qin kap, mu dëkshin sa një qoke. I thash një qike sa të ngap, se aeroplanin se të për toke. Jo ma boni qy shëpus, ky nuk është autobus. Tha ti djallë pjena i sen, se t'pas ka i një virus. E di kur na obitis me këtë qikën kjo mësele. Mu më zem taksi ratin, bjem me fol me tulli pelet. Dë qika me tishat njeta, u sëllshin si konduktera. Ato keshen me mu, kur ja nisi me qëldera. E posh që kish mi mri, pës disha asku me hi. Ushimi shkoni mirë, po unë apet nuk jom gi. E ky ke tripi jonë që silët me aeroplan. Sha me boske na ju kur, kupto na oja rans. I përshëndesim krejt ju ardeskat. Ciao, ciao, Biondine ciao, zë shkane. A keni ala? Ja, tash ju galdoj kusha kastën. Qka? Tash ju galdoj kusha kastën. Qa ke bo? Ja. It's your boy Castro, straight from slums of GL Black, artë meritoni me DK-t. E përshëndesim krejt Gilanin. Ja, shoutout to my city. Ja. Nëjte Castro, ja. Bra! Jo, ata që pëllipi kena me dojku se prite mami të lishe ma bitin keni me posë që shikin e respekte me të tëjar mikin se përdojt me ljargu rëzikin marë motën e këmplikin edhe kete rapartitin në të ndite ke qëllitin robi pidha keti mytën hej se nuk kena baby boys për na na bad boys të që dëni me nukur dëni me na prish tripin shit go way ma pake të na pake të na pake të din kushin na plako me neves një mëna snato dëni me ndit kita bitën kur majkin e kop Castro un të kollet runi s'ke nevoj me ngre hash jo njëra që bejbën e zanet ashme një bon edhe fmija të për rëzik berada gjepë për zinjën punte mija dhe tablete që se keta sanet a përvija këtë kjetën dhe patrullomin e mëzi se policia. Se kur dalim kejti kallëm na visëm ma koha lo. A je bre normal bre. Mos jam bre normal hec. Sa norke. Oh hajta hajta hajta. Qy do meron radara. Qy dasht. Qy tasht bin radarën e ti. Ate kape. Qy da pëm zendash. Hajde t'yri sa je. Let go. Stila me mu më rëzba me bo. Më rëzba me bo. Se mu mirën e me ty beso që nukum ko. Nuk e di që shale po menoni se mami se une mune me pësho. Parët e mi muti shoki. Halo që të pare të bloki, dhe më kryti që e një oki. Ma fali se oki, pitat kur i kapin nuk i lo me marë frym. Kete din kur i bin, nata bin kerozin. Unë i kallë si kul që dërkete dini se kushe bon të lovin. E dini që s'ke një boli me mupse bo bëni triba. Halo në përgjiba gjama të zin nga fabrika. Nita që pëpini vita tipa qkelt me patika. Menoj me bë pare, ju menoni me bë trika. Me këtrika Castro ma hëtë Afrika. Repera ti majna në mola. Po i majna. Se i kan vet latte hola. Po i majna. Repera ti majna në mola. Po i majna. Se i kan vet latte hola. Po i majna. Tu bo pare si machine. Wow wow. Nuk i marrën vet na bin. Wow wow. Meritoni o kam thir. Wow wow. A o kajt s'puna mir. Wow wow. Ej, mos menoni se e këm kry. Alo kia. Qera ta shkërdi me bager bo. Hajde. Ja. Castro. Rrës e që tash në te shë kime bome. Tu. Ja. 1, 2, 3, let's go. S'kam ku me prit, hina si bager. Sfidat para me, i rafshova me njëher. Ka pështë të pe enter, kësëm gjithë e kia ver. Na mujna mu kon veç mirë se ku shqiti me pos na keq. Si me loqe e përdo hina si dreq. Për kur kusë dëmi e marë bukën e duveq bukën tem. As njëher nuk më ka trem, që kësë një jem. Djem për bëllbimi jem, oh, se e këshyri punën tem. Shtë që lem tem, se une jem rëshim e men. Jem e rem, trem, men, se në më dhumu sen ven. I kalli motora trem, vimi shem, se i famë shirëshem. Se si cilin gen, jem inteligent, edhe rao qira mushin parlament. Jo i trend, se s'ma thëm e lisi qent, ment. I kom dokument, lirish bënë monument. Brand, trend, po se kena rent, po se kena rent. Valla, po se kena rent, po se kena rent, jo. Kalzoni pasarojmë se bof se Castro në Kosovë gjallë. Castro, sa e dënë burgimin? Ja, së mishin. Sa mi a dhonë? 10, 12, të përjetë shumë. A pëm lembe? Jo, Mëte. Ja. Castro. A du që puna? Problemi është se une... Ja. Si kur fmi e këm dosh Ronaldinho. Soda se dite, halo bëj stila. Su kon lete kur gjo, su kon bingo. Ketë tjeta, um ka shku me debila. Bosh renca, falca. Fi ka ma shpine, tu hec në përgoca. Kur mos i poqa, kur mos i pofsha. Biles du me mi prej ka smosha. Jo, qaroki këm ditu në për Gucci, Prada, Fendi, Dolce, Cabana. Nuk këm ditu në mi thonë Alstarka. Bësha ngojka, si kit ma hala. Se këm dit qa ka më bo me jetën tempo. Asë një herë së nala. Qa e kom nisën e kom biti. Se nuk kom menu mu këthy kur mbropa. E kur nuk bën, qia atë non. Roke ma fort, mos u dërzo. Qare nuk ka, pasha një vlo. Këta s'dojnë me mpo, këtu ku jëm sot. Këtu i mpo, tu i qelsyt. Pak me pas mujt, unë kishim vra. Lemem një mu, kur nuk kanë dasht. Dash me mbo shok, unë se ha. Jasht, Castro. Dolja. Jasht. A keni alo, a s'keni a. Hej, Meriton, e
kam edhe një, a man men, kongën e të pakit, all I need in this life, po përse. In a boy hand. Kshire, a të gjion qatë veqë të dikën. Wa, a më këto, këto, do të mi u knu goca. Oh, mama mia. E jo. Ja. Bonita, që shizdojnë bukuroshën. Ja, e dem beba sa herë unë e preka. Bus qafën në sojë në trupin ja tërqeta. Pak pim konjak dhe i sa të shkojnë a zhak. Na i bojnë a pes syla edhe kurin në park. Edhe plus syte ajt, smoking weed all night. In the darkest time, she broke me light. Ajt, dreqin e gjujna me dorën e majt. Po zemra jem me tondën, jo, kur nuk undajt. Ja, qeli syton, mshelli syton. Qut edhe në gjum, kjo dashni nuk ka fun, jo. Unë pa ty smoke. Moj ti pa mu s'mon, baby fun. Ma mirë plumë se me ike mës me gjithë kërkun. Ja, he ke marën se me t'barën. Unë në zemrën ta ku marën. Unë ke kallën edhe n'gjallën edhe barën. Edhe varën i bën plumë si Saharën. Kur me kur ta gjuj dritarën. Deka është e amull kur me ty e shia i varën. Unë me pas këtë jetë është ti edhe one. Ja, unë kur gjë nuk unë pas vërtit. Po ti mu mi prune. Ja, mi prune. Ke qa duhen me pas këtë jetë. Oshte edhe one, ja. Edhe one. Unë kur gjo nuk më pas vërtet. Babe, ti mu mi prune. Ti mu ja. Mi prune. Unë, ti, s'hina edhe rina jasht. Na, dë, rina edhe bina bashk. Për ty, nina edhe gryna nasht. Ma, gji, fakit edhe bina hash. Ta dhash botën kur ma lype. Kur kesh posht ty më hype. Se mas me e ty më myte. S'pyte vyte veç e kryte prem. Ta jëm i hyti jo veç vet. Vet i dyti shumë net. Më kenet kryti a pet. Më këshyr mën sy. Edhe nëse kejt botën unë e blejta. Kur nuk e gjeta me ty unë qkan djeta. Bashina lukve rrugve drejta. As njës ke e njejta kur t'pashën e vrejta. Krej qka tu unë e t'pas këtë jem. Pashti edhe unë ja. Unë kur qo nuk unë pas vërtit. Po ti mu mi prune. Respekt ja. Për bukuroshe. Krej qka tu unë e në në njët. Ti edhe unë. Hajde mëre ma gjallë mëre. Castro, me këto super performanca veç ja prishim me bo mua bet ja, ma gjallë. Ja, na njeri mujna me najt din sabah, mo bal në ashtar. Ka që bukur e ke përmbyll t'i knu femrës, sa që qka t'pës veç dalim keq. O kry njeri, falenderoj shumë që ke gjithë kohen, uroj që me pas shumë suksese, e besoj që shjemi edhe n'gjelan. N'gjelan, kur dush, e ki dherën qelë. Amo, jo për me knu. Për qef. Për qef njëri. Për qef, se me dhone vesh t'i ponu njëri. Dhit bëj qef në jarë. Falënderit njëri. Falënderit ty, falënderit krejt juve që jeni pjesë e emisioni Johnny Black. Në këtë djelit që qëndroni me neve, i përshëndesim krejt që na shohen edhe prej Burgut. Se përsho që... Kam edhe shumë njerë që më shkruinë të Burgit. Big up. Sharat Gjilan, Kosovë, Prishtin, Kejt Shqiptaria, premier meritonit, natër në mire, ju pa qafaj.